Mirëmbrëma të nderuar miqë dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni sportiv këtu në televizionin Adrianet. Rikthehemi në këtë emision për të folur për futbollin, ku Superliga ka qenë mjaft e ngjeshur pasi është luajtur edhe në mesjavë. Por krahas Superligës, në këtë emision do të flasim edhe për futbollin e femrave në Durrës. Unë menjëherë prezantoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Me mua në studio është Albano Doraci, specialist futbolli dhe trajner i Teutës në futboll për femra. Mirëmbrëma Alban dhe mirëseri në studio. Faleminderit për ftesën. Gjithashtu me mua në studio është dhe Drilon Xhepollari, gazetar i Telesport. Mirëmbrëma Drilon dhe mirëseri në studio. Mirëmbrëma. Atëherë realisht java e 14 nuk është luajtur e gjitha për shkak se dy ndeshje, ato më të fortat madje do thosha, Flamurtari Tirana dhe Partizani Kuksi do të luajnë nesër. Janë luajtur 3 ndeshje, Korabi Teuta 0-1, pra fiton më në fund Teuta në seqir ymerit të Kuksit, pasi është kjo ndeshje që është luajtur pikërisht në Kukës. Vllaznia Skënderbeu barazim 0-0 dhe Laçi Luftëtari 2-2. Ndërkohë, suvesh sfidat Partizani Kuksi dhe Flamurtari Tirana, siç e thash, do të luajnë nesër, pra janë dy sfida që do të vendosin shumë për javën e 14 të Superligës. Atëherë Drilon, pavarësisht se mbeten ende edhe dy ndeshje për të luajtur, më të rëndësishmet e kësaj jave, çfarë të reje solli kjo javë e 14 dhe mendoni se do të ndryshojë kreu i renditjes? Fillimisht po nisim nga takimet që janë luajtur, ishte një javë ngjeshur, ekipet ishin përgatitur mjaft mirë, pam një befasi në Shkodër që ndalet Skënderbeu, pris një Skënderbej që të rikthej ke fitoria pas ati barazimin në Gjirokastër, me gjithë të Skënderbeu sërish unë dalë në barazim, një barazim 0-0 që nuk i shkon për 7, me gjithë të sërish është në kryet të klasifikimi dhe kjo është rëndësishme për të besuarit e Agostinelit. Mendoj që ishte një ndeshje deri diku që foli për Skënderbeun, krijoi më shumë volum loje, por nuk pati shumë raste të pastërta për gol. Humbi edhe një penalti, është penaltia e tretë që humbet Amdi Salihi, tregon që po kalon një moment jo, çdo lojtar edhe i kalibrit Salihi e kalon një moment të tillë, megjithatë kur ekipi ka nevojë për pik, ai duhet të jetë aty. Penaltia ishte një shans i mirë për t'u zhbllokuar vetë, për t'i dhënë ekipit një fitore të rëndësishme dhe i vimësi. Megjithatë nuk ndodh, por kampionati është i gjatë, përpara është mercato janari, trajneri Agustinelli deklaroi pak ditë më parë në media që e rëndësishme është që jemi në krye dhe në janar do ketë përforcime në skuadër, pasi për objektivat që ne kemi duhen përforcime për të përforcuar skuadrën dhe për të vazhduar objektivin që është titulli kampion. Ndërkohë Vllaznia mori një pikë me shumë vlerë, një pikë tepër të rëndësishme që jep besim për vimësinë, pozicionohet mirë në tabelën e klasifikimit, një vend që i shkon për 7, duke parë pasysh që është një ekip që nuk ka investuar shumë në merkato, një ekip me emra të rinj që është bërë një grup cilësor me Armando Cungu në krye, i cili nga ndeshja në ndeshje po tregon se kjo Vllaznia është brenda objektivave të veta. Unë mendoj që ky është maksimumi që mund të arrijë kjo Vllazni. Ndoshta në Kupën e Shqipërisë është diçka tjetër, ka një specifik tjetër duke pasur parasysh janë me dy takime, por në kampionat ky është maksimumi që mund të marrë kjo Vllazni, duke pasur parasysh që kemi një flamurtar që ka investuar shumë, duket se po kthehet sërish pasi ekipi ka marrë pagat, madje kanë marrë edhe një autobus kur i marrin, të gjitha, domethënë. Dhe duke pasur parasysh investimet që ka flamurtari, mendoj që kjo Vllazni është mjaft mirë në këtë pozicion, komod, duke ditë parasysh që ka financa jo të shëndosha. Një pikë që shkon për 7 Vllaznis dhe 2 pikë humbi Skënderbeu në këtë takim, duke pasur parasysh që humbi dhe një penalti. Ndërkohë, një ndeshje shumë e rëndësishme ishte Laçi me luftëtarin 2-2. Një ndeshje që u befasovan kur në minutat e fundit Laçi barazon, duke pas parasysh një luftëtar që ka befasuar në këtë kampionat, askush nuk e priste të ishte kaq lart me loja cilësore, një lojtar, një grup që nuk njihej në fillim të kampionatit, nuk pati shumë zhurmë, megjithatë kanë bërë një punë mjaft të mirë me trajnerin Milinkovic. Pra tregon që ky luftëtar më duket se deri tani të paktën në këto 14 javë që kemi parë, do bëj përjashtim nga tendenca e fundit që kemi parë në Superligë, që gjithmonë bien dy ekipet që sapo ngjiten nga kategoria e parë. Ky luftëtar ka shpirt, jep shpirtin në fush, ka grind, bën lojra të mira, i ka marr pik Partizanit, i ka marr pik Skënderbeut. Shumë barazime ky luftëtar i barazimeve. 5 barazime, e rëndësishme është që merr pik. Edhe ndodhet në vendin e 6.
Pra, dakor, kjo, po më mirë një fitore, një fitore dhe një humbje. E rëndësishme për skuadrën, për skuadrën e rëndësishme është që mos humbasi, që mos ngarkohen psikologjikisht, po të shikojmë edhe Kuksin, është ekipi vetëm në Superligë që nuk ka pasur asnjë humbje. Megjithatë ndodhet mirë, ndodhet në vendin e dytë në tabelën e klasifikimit, ka edhe një ndeshje për të zhvilluar. Pra, e rëndësishme është që mos humbësh. Dhe me këtë ecuri deri tani të paktën e shikoj Ilfutarin si një skuadër që nuk do ketë probleme. Probleme, nuk mendoj që mund të ketë probleme, por që është një skuadër, është një skuadër që e parashikoj që kjo ka më shumë shanse se ato tjerat për të mbijetuar, duke futur këtu ekipin e flamurtarit që ndodhen në pozitë vështirë, Laçin gjithashtu. Pra është një skuadër që na ka befasuar dhe zhvillon futboll bukur. Edhe këtu në Durrës, nëse e mban mend, pavarësisht se Luftëtari u mund 2-0, zhvilloi një lojë vërtet për t'u admiruar. E vuri në vështirësi Teuta bëri golat. Teuta bëri golat, Luftëtari bëri lojën. E rëndësishme ishte për Teutën që mori atë fitore dhe më rëndësishme për Teutën në këtë moment ishte fitoria përballë Korabit, një kundërshtar direkt për mbijetesë dhe arriti një fitore tepër të rëndësishme, një ekip cinik, pragmatist. Magani u rikthye te goli, familja Magani riktheu fitoren edhe qetësinë në një farë mënyrë te djemtë e dedit, një fitore shumë e rëndësishme për Vimsi. Shumë e rëndësishme vërtet. E ngjit disi e largon nga zona e ftohtë. Ka një ndeshje të vështirë në këtë javë, pasi përpret Skënderbeun, megjithatë morali është i lartë. U desh kjo fitore, Skënderbeun, u desh kjo fitore për Korabin. Një shumë e rëndësishme. Dhe në një farë mënyrë le ta themi i kthen në reston Teuta Korabit, pasi Korabi, siç e kujtojnë gjithë, ka fituar në Durrës 3-2. Pra vetëm fitore që ka Korabi është pikërisht ajo ndaj Teutës, aq më tepër këtu në Durrës. Dhe në një farë mënyrë e shpagoi atë humbje as pak dinjitoze, do të thoja. Albano, pas 4 humbjesh radhazi, vjen fitoria e Teutës. Një fitore tamam si shpresë për dursakët. Sa mund ndikoj kjo në një ecuri pak më pozitive të Teutës në javët në vazhdim? Pa tjetër, pikët janë shumë të rëndësishme, sidomos kur skuadra vjen nga 4 rezultate negative. Gjendja psikologjike e skuadrës tek çdo lojtar dhe tek stafi drejtues pa tjetër që është e rënduar. Normalisht mungesa e pikëve sjellin këtë. Kur shikon skuadrën në pozitat, ndoshta dhe afër fundit të klasifikimit, por ishte një fitore shumë e rëndësishme për sa i përket Teutës në përballjen me Korabin, sepse ishin në pikë shumë të lehtëshme për të larguar pak zonës vështirë që është vendi i 8 i 9 apo i 10. Sigurisht që kjo kam përshtypjen që psikologjikisht tek lojtarët dhe stafi drejtues jep më shumë besim për ecurinë. Teuta duhet vazhdoj me të njëjtat ritme patjetër, sepse tani më është edhe një trajner që e ka ndërtuar këtë skuadrë dhe është pavarësisht e mori skuadrën në një moment shumë të vështirë. Un kam besim se Teuta patjetër do të rikthehet në mesin e tabelës për sa i përket pikëve. Sigurisht është për t'u parë dhe mercato janar, ndërhyrjet që mund bëhen mercato janar që sigurisht mund t'japin frytet e veta. Do të thosha se Teuta drejton është po aty, le ta themi me pikë. Domethënë nëse fiton Flamurtari, ngjitet prapë një vend sipër Teutës dhe më tepër Teuta u shkëput nga Korabi sesa u largua, le ta themi, zonës së vështirë të renditjes. Por do të thoja që kjo Teutë, a mendoni se tashmë fitoria me Korabin erdhi pikërisht në një moment shumë delikat për Teutën? Pra, nëse fjala vjen do të kishte edhe 2-3 ndeshje të forta mbas asaj humbje tepër befasuese në mesjavë me Flamurtarin këtu në Durrës, do ta rëndonte së tepërmi psikologjinë e skuadrës. Kjo është e vërtetë, sepse kur në moment që kalon një moment negativ, fillon gjithë faktorët edhe fatin e ke kundër. Sidomos humbja me Flamurtarin do të thojë ishte shumë e rëndë, do ta thoja. Jo vetëm humbja me Flamurtarin, po të marrim edhe humbja me Kuksin. Rëndonte shumë Teutës. Teuta në 4 ndeshjet e fundit është përballur me 3 pretendent për titull. Ndeshjen e parë me Tiranë, e ka humbur me Tiranën, kaloi e parë në avantazh me anë të Gripshit. Pasi goli mjaft mirë, më pas nuk arrin ta mbajë rezultatin, megjithatë në Selman Stelmasi është gjithmonë e vështirë të fitosh. Normal. Aq më tepër ndaj një Tirane që është pretendente për titull. Ne pam në derbi se çfarë Tirane pam realisht. Më pas ndeshet me Kuksin, një humbje që vjen vetëm në minutat e fundit të takimit.
me një gol të Lushtakut, pra që ekipi udhëroi shumë brapa, edhe Magani di shumë mirë atë, ka bërë pastaj unë me Partizanin e justifikueshme deri diku. Deri diku është justifikueshme. Por unë me poshtruesi ishte me Flamurtarin. Humbja me Flamurtarin vulën krizës rezultateve. Mendoj që humbja me Flamurtarin dhe humbja me Kuksin ishin më të rënda për vetë faktin se erdhen me përmbysje, pra. Jenë avantazh, të paktën duhet marrësh një pikë, marrësh barazimin. Megjithatë, ky moment negativ duket se kaloi pas asaj fitoreje që arriti për ball Korabit, një ekip direkt, pasi Teuta në këtë moment pretendon që të qëndroj në kategorinë superiore dhe i ka të gjitha mundësit të qëndroj, pasi është një grup me përjashtim të disa 2-3 emrave, po themi që ka ndryshuar, është ai që ka krijuar Magani. Por unë mendoj që në ka ndikuar negativisht, edhe lojtarët e pranojnë që ndryshimi i shpeshtë i trajnerëve krijon një amulli, po themi, pasi janë trajnerë të ndryshëm, filozofie ndryshme, specifika, stërvitja, janë gjithë këto elementë që ndikojnë. Dhe kjo solli që edhe lojtarët tani pësojnë dëmtime, pasi ka pasur edhe dëmtime të uta, gjithë kjo stërvitje, dikush stërvit ndryshe dhe e humbasin edhe Ronaldo me Messi të kesh një farë përshtatje, sepse janë shumë katër trajnerë në një kohë shumë të shkurtër. Dhe kjo mendoj që ka ndikuar keq te skuadra, megjithatë duket sigur për merë vetën me Magani dhe Magani ka një aftësi që një mjaftë mirë këtë ekipe ka kryuar a i, kështu që mendoj që... E me gjitha të prapë e ka të vështirë dhe Magani, është shprehur dhe në intervistat në basë ndeshjes, mos ga bëj pas ndeshjes me... jo me Flamurtarin, sepse me Flamurtarin... Me Partizanin. Nuk u përnëtu me Partizanin, që edhe a i po hasë shumë vështërsi në ripërtëritjen e kësaj të ute, le të themi. Po, Albano? Sigurisht që mund të hasë vështirësi pa tjetër, sepse duke qenë që pa tjetër ne referohemi gjithmonë vitit sezonit kaluar, ku skuadra e Teutës arriti në Kupat e Europës, por duhet në futbol kam përshtypjen se jo çdo sezoni ngjan sezonin tjetër, sepse ka skuadra që përmirësohen ndoshta edhe më shumë, po. Dhe prandaj ndodhin këto disnivele që mund të krijohen, pra dhe vështirësitë që mund të hasë trajneri. Unë kuptoj shumë mirë, domethënë. Prandaj janë dhe skuadrat e tjera që mund të përmirësohen ndoshta edhe më shumë, flas në merkado. Po. Qoftë ndryshimi i trajnerëve prapë të skuadrave të tjera dhe sjell padyshim ndryshim në të gjitha skuadrat. Dhe kështu mund duket sigur ekipi ka vështirësi. Albano e preku pak Driloni, do thoja që ndoshta ndryshimi i katër trajnerëve në një kohë relativisht të shkurtër mund të ketë ndikuar në këtë situatë të vështirë që po kalon Teuta. Por ti ke qenë vetë pjesë e stafit teknik të Teutës në kohën e dy italianëve, Cevoli dhe Bexhi. Realisht, pse kjo situatë Albano tek Teuta? Patjetër, është ka një arsye apo shkak tjetër, pra përveç ndryshimit të trajnerëve, ndryshimi i trajnerëve është një nga shkaqet ndoshta e curisë Teutës. Sigurisht kur trajneri italian i parë Cesare Begi erdhi në drejtim skuadrës, pati shumë pak kohë për të marrë me skuadrën, plus që skuadra vinte prapë nga ndryshimi i trajnerit, kishte ikur trajneri Magani, dhe erdhi trajneri italian. Sigurisht që nuk pati kohën e nevojshme, por edhe filozofia e që ndoshta trajneri italian kërkonte të fuste brenda grupit, në një kohë të shkurtër ishte pothuajse e pamundur. Më pas erdhi dhe largimi i trajnerit italian, më pas u zëvendësua nga një trajner tjetër italian, sigurisht edhe ky me një filozofi tjetër, me një mendim tjetër për lojën. Sigurisht që kjo skuadër ishte ndërtuar prapë nga një trajner tjetër për të luar në një modul pra, tjetër. Pra ju desh edhe këti të sigurisht të gjithë trajnerët që erdhën, ju desh shumë kohë në dispozicion. Dhe prandaj besoj patë ishin këto probleme në skuadër. Dhe pastaj rrëfimi i Maganit ndoshta nuk po gjen dhe atë ekuilibër brenda ekipit, pasi janë këto pikërisht ekuilibra të prishur tashmë. E thash dhe më parë, është dhe psikologjikisht është normale që një grup lojtarësh që ka ndryshuar kaq shumë trajnerë, ka dëgjuar kaq shumë modele loje, mënyra loje, e ka patjetër të vështirë. Tani është koha vetëm që t'i lehet kohë në dispozicion trajnerit, punoj sa më shumë dhe sigurisht nga gjithë ne duhet shumë më shumë besim tek trajnerit, tek lojtarët, ke stafi, ke gjithë instancat drejtuese të klubit. Dhe unë jam besim plot që ekipi nuk do të diskutoj qëndrimin në kategori, pra do qëndroj në kategori. Po për grupin e futbolistëve, le ta themi që përfaqëson këtë sezon të utën, ç'mund të themi?
A ka dhe vetë grupi probleme nga pikpamja cilësore, do të thosha? Tani, grupi, të themi ndoshta 85-90% e se grupit, ne, ndoshta se mund ne ja faturojmë vetëm ndrimit të këtyre të stafit teknik, do thoje, por realisht, po vetë futbolistët, a kanë pjesën e tyre të fajit në këtë situatë të rëndë që është e udhë? Të fajit, ndoshta fajit nuk mund të quajmë, por kam përshtypjen po, që përgjësi, forma... Po përgjësi, dhe të themi kanë, ama, përgjësi kanë, se ndoshta fajit, përgjësi kanë. Ndoshta forma e lojtarëve nuk është ajo e vitit të shkuar. Ndoshta forma e lojtarëve. Sigurisht ne jemi njerëz që të gjithë në punën tonë nuk jemi çdo ditë njësoj. Çdo ditë nuk kemi të njëjtën formë, të njëjtën angazhim, ndoshta të njëjtën energji. Patjetër mund të jetë dhe kjo një nga faktorët që mund të ndikojë kjo ecuri e Teutës. Por për sa i përket grupit lojtarëve, kam përshtypjen se 80% e lojtarëve është e grupit vjetshëm, ka disa afrime që kanë rezultuar deri diku pozitive për mendimin tim, por që kam përshtypjen se në janar duhet do të ketë kam përshtypjen ndërhyrje. Për të rritur më shumë cilësinë e lojës, ndoshta edhe normalisht. Faktën për përmbushjen e objektivit. Si rrjedhimisht edhe të rezultatit. Meqense prek këtë temë, në cilin repart do ta thoja më tepër ka nevojë për ndërhyrje të Teuta. Fjala vjen nëse ju do të ishit trajneri të Teutës. Çfarë do të propozonit për ndërhyrje tek Teuta për arritjen e objektivit që ka këtë sezon? Pse jo edhe kupën e Shqipërisë, pasi është një kompeticion ku Teuta gjithmonë ka pasur rezultate shumë pozitive. Atëherë, ku ka nevojë Teuta për ndërhyrje? Do të thuash që nga porta në sulm. Sem repartin fiks, më duhet më përpara të bëj një analizë të shkurtër. Përpara punës, unë nuk jam trajner i Teutës dhe ndoshta nuk e ndjek skuadrën nga afër dhe ndoshta nuk mund të kuptoj problematikat me shumë saktësi. Ndoshta duke patur parasysh ndeshjet e fundit, analizat se si ne i kemi psuar golat, ndoshta mund të ketë reparti mbrojtjes diçka për të përmirësuar. Për mendimin tim, sigurisht kjo është një kompetencë që takon absolutisht stafit drejtues, trajnerit, atyre që janë afër, që njohin mjaft mirë ekipin, normalisht. Sepse ato analizojnë dhe ku janë problemet, ku në çfarë mënyrë janë pasur golat, në çfarë mënyre çalon loja ndoshta. Ja sigurisht ato do ndërhyjnë me një mënyrë më efikase. Teuta, domethënë edhe në pikpamjen e statistikave drilon, është shumë më dobët nga një sezon më parë. Pra, nëse do t'i referohemi një sezonin më parë, se nuk po shkojmë më lart. Sigurisht në këtë pozicion do rënditej duke parë parasysh kampionatin që ka bërë deri tani. Pra, statistikat normalisht do ishin kundër. Megjithatë, ka ndryshuar disa lojtarë që janë të rëndësishëm. Për shembull, Lena, një lojtar shumë i rëndësishëm mesfush, nuk është më, është titullar te Kuksi, lojtar shumë i rëndësishëm te Kuksi. Pra, ky është një lojtar që i duhet te Utës. Tani Lena, një lojtar i ngjashëm, i përafërt me Lenën, pra duhet një mesfushor cilësor. U afrua Çmaj Çanin, domethënë, me katën e verës, por nuk ka gjetur akoma formën, ndoshta duhet një jetë me grupin, janë elemente të tjera, forma fizike që ndikon për Lukić gjithashtu mungon që është pjesë e flamurtarit, një lojtar shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm për Teutën, i ka dhënë vjet mos gaboj mbi 12-15 pikë, duke pas parasysh ishin lojtar shumë i mirë në krah, goditës shumë i mirë i goditjeve standarde, që ka shnuar edhe gola duke i dhënë pik nëpërmjet goditjeve standarde. Pra këto dy lojtarë i kanë vlerë shumë Teutës. Po të kishte 5 pikë më shumë do flisnim ndryshe. Megjithatë, Teuta ka lënë pikë të çuditshme ndaj skuadrave shumë të kalueshme, do thoja. Ka lënë pikë me Korabin, ka lënë pikë me Flamurtarin. Domethënë ka lënë në 7 takime që Teuta ka bërë brenda. Nuk do e konsideroj një ekip shumë dobët realisht, duke pas parasysh merkaton që ka bërë. Të mori një fitore drilon. Pa tjetër që të mori një fitore, por nuk është ekipi dobët, po ti marim lojtarët një nga një, tani nuk dua të bëj krahasime të tilla, por Flamurtari është një ekip shumë cilësor, që ka në skuad lojtarë mjaft mirë dhe ka investuar shumë merkaton, pavarësisht se është i njëti problem në të disat në sezon që ndodhë, pra që problemi, klubi ka probleme financiare për shkak të çështje burokratike thuhet gjithmonë nga presidenti Sinani Drizi, më saktë administratori. Megjithatë, kjo është një pikë shumë e rëndësishme që ndikon tek skuadra. Një nga këto shkaqe u largua dhe Magani. Sulmuesi Bushiç u largua nga skuadra nëse nuk merrte pagat e prapambetura do të çonte çështje në FIFA.
Pra erdhën pagat, por ky ndikon keq dhe mos harrojmë që flamurtarët janë hequr 6 pikë. Nëse do kishte 6 pikë në tabelën klasifikimi do ishte shumë më lart se Teuta. Ka edhe një ndeshje për zhvilluar. Pra e kam fjalën që nuk është ekip më i dobët se Teuta. Përkundrazi, më i dobët jo, duke pasur i kalueshëm nga Teuta. Tani pra ndryshe nga Tirana, nga çdo ekip është i kalueshëm. Po gjithsesi, duke pasur një humbje me Tiranën, me Kuksin u mund vetëm fundat në minutën e 91. Goli Lushtakut, pra ekipi mund të marrë barazim me Kuksin, një ekip që pretendon titullin. Megjithatë, ndeshja nuk i ngjan ndeshjes, duhet. Sigurisht, dhe çdo humbje djeg, sigurisht kur lë pikë në fushën tënde, normalisht që djeg. Në radhë parë për stafin dhe vetë lojtarët. Por ama, unë mendoj se djeg më shumë humbje me flamurtarin sesa me Kuksin. Është më e rëndë humbje me flamurtarin. Sigurisht është më e rëndë, por mënyrë se si erdhi dyja janë humbje. Edhe ta humbasësh ndeshjen në minutën e 90, domethënë kur është duke mbaruar ndeshja, aty të vjen më shumë keq. Kurse me flamurtarin pati dhe pakon në një farë mënyrë, për ndoshta për të bërë diçka më shumë. Megjithatë unë shoh që Teuta ka nevojë për përforcime në mercatin e janarit, ndoshta edhe futbollistët nuk janë në formë mirë, disa janë të dëmtuar. Do t'i japim edhe pak kohë, për shembull Gripshi po shkëlqen, Çube lojtar shumë i mirë në krah, pra duhet edhe një sulmues. Magani ka kaluar një moment negativ, megjithatë mendoj që ky gol do e zhbllokoj bashkë me Bangali. Riba është një lojtar mjaft i rëndësishëm. Por ndoshta sa ta ambientohet me ekipin do pak më tepër kohë mendoj. Megjithëse janë lojtarë cilësor, por duhet një lojtar që t'i japi më të mirë. Mos harrojmë që Bruno Dita është një lojtar tepër i rëndësishëm në sfush, por vjen pas një dëmtimi shumë të gjatë. Shumë ngjesa po dhe do pak kohë të arrijë atë formë të tij më të mirë. Pra këto janë gjitha që ndikojnë, sepse po flasim për një ekip që nuk i ka të gjitha mundësitë që ti dublojë lojtarët. Për çdo pozicion fusht kesh lojtar të rëndësishëm. Ne po shkojmë Skënderbeu, një ekip që ka investuar, ka lojtar cilësor dhe nuk është aty ku pretendohet të jetë. Kam dhe statistikat e Skënderbeut, po për të mbyllur me Teutën, Albano, ju duken afrimet e këtij sezoni tek Teuta? Domthonë, apo justifikojnë ata besimin e drejtuesve të skuadrës? Atëherë, përsa i përket afrimeve, për mendimin tim, deri diku ndoshta mund të kenë qenë pozitive, përsa i përket këtyre afrimeve, por megjithatë nuk është patur koha e nevojshme, kam përshtypjen unë, që këto lojtarë të afruar ndoshta të japin maksimumin e tyre, sepse ka ndodhur që, siç e thash më parë, ndryshimi i trajnerëve, mënyrat e ndryshme, filozofitë e ndryshme të lojës, ndoshta kanë penalizuar disa nga lojtarët e afruar. Megjithatë, kam përshtypjen se në këto ndeshjet e fundit të gjithë lojtarët e afruar po janë pjesë e 11-shës ku mund të japin më të mirën e tyre. Sigurisht janë një kompleks faktor për të analizuar pse ndoshta ata kanë dhënë më shumë apo më pak se ç pritej. Pra në këtë ata normalisht kanë dhënë më pak, se po të kishin dhënë më shumë normalisht shtoj këtu edhe kontributin e disa lojtarëve të tjerë ekzistues tek Teuta, normalisht Teuta nuk do të ishte këtu kurse. Patjetër, çdo afrim që kryhet në një skuadër afrohet për pozitiv, për më mirë, domethënë. Mos ndoshta edhe strategjia e afrimeve ka qenë e gabuar, nuk e di Albano çfarë mendimi ke. Pra mund të ishte një strategji pak më e saktë, pak më efikase do thoja. Nuk e di, për këtë pjesë nuk jam shumë i informuar, sepse momentin ku unë isha pjesë e skuadrës, ekipi ishte i kompletuar, është vërtet. Dhe ndoshta nuk kishim ne ata që mund ta formonim skuadrën. Pra lojtarët ishin tashmë të ardhur në skuadër. Duke pasur parasysh nivelin dhe mentalitetin e kampionatit shqiptar Albano, normalisht trajner të nivelit që u afronte tek Teuta, normalisht, sa kohë i duhet një trajneri të tillë të paktën që të dalësh në një përfundim nëse ky trajner mund të jetë i përshtatshëm për një ekip të Superligës apo jo? Atëherë, kam përshtypjen se keni fjalën për trajnerin italian apo jo? Jo, vetëm për trajnerin, por meqense ishim në fokusin e trajnerëve italian tek Teuta, por mund të jetë trajneri një kompsie tjetër, nuk ka rëndësi. Aq më tepër që ke qenë afër, por edhe nga fakti që ju jeni edhe pjesë e futbollit, pjesë e trajnimit të futbollit. Dhe normalisht sa kohë i duhet një trajneri që ai të shfaqë gjithçka që duhet shfaqë. Pra për të arritur në një përfundim më të saktë. Kjo është më në përgjithësi dhe më globale sigurisht se sa i duhet një trajneri. Në nivelin ku është futbolli shqiptar. Atëherë,
Sa kohë përshtatje mund të jetë shqiptarët një përfundim të saktë? Normalisht një trajneri i duhet ta krijojë vetë skuadrën, vetë grupin, me lojtarët që ti përshtaten në mënyrë se si ai mendon të luajë. Të ketë padyshim fazën përgatitore përpara dhe të futet në kampionat pra i kompletuar me skuadrën e tij. Me idetë e veta. Dhe me idetë e veta patjetër. Dhe në kushtet që ne gjatë kampionatit dhe gjatë kampionatit sigurisht pastaj për mendimin tim i duhet gjithmonë kohë trajnerit. Për mendimin tim koha është ajo që është nëse shpreha koha është lëri për njerëz të thjesht ka një kuptim normal, për trajnerin ka merr kuptim të plot. E lidh me Agostinelin tek Partizani, tek Skënderbeu i ardhur nga Partizani, duket se edhe Agostinili po kalon në një moment jo pozitiv tek skuadra e Skënderbeut. Tashi normalisht ka kaq kohë që flitet për largimin e Agostinelit, paktën mendohet nga stafi teknik që në mercaton e janarit mund të ketë një vendim. Ai mund të vazhdojë, por do të merret një vendim lidhur me trajnerin e ardhshëm të Skënderbeut. A mos e penalizon ekipin në objektivat e veta, pra lënja e një kohe kur shikon se edhe trajneri nuk po jep atë çka duhet t'japi. Atëherë po fillimisht po e nisim që Skënderbeu këto vite ka treguar që gjithmonë beson ke trajneri dhe ka shumë të vështirë që ti ndryshoj trajnerit në mes të sezonit. Para. E dyta, tani flasim për Skënderbeun që po themi ka fajt Agostinelin në farë mënyrë se ekipi nuk po përgjigjet Agostinelit. Fillimisht ne duhet kujtojmë që Skënderbeu ka fituar kampionatin vetëm në ndeshjen e fundit. Apo jo. Skënderbeu në pjesën e dytë të sezonit, fazën e 3 dhe të 4, ka pasur një rënje. U larguan lojtarët kryesor në mercatin e janarit. Blendi Shkëmbi filloi duke u sfumuar, duke ndëtur në stol, humbi shkëlqimi Skënderbeut. Ka vuajtur Skënderbeu gjatë fazës 3 dhe 4 është diskutuar shumë që ky Skënderbeu po humb shkëlqimin, po humb shkëlqimin, po humb shkëlqimin. Por ishte dhe shumë më potent se ky Skënderbeu si vjetër ndriron. Ka pasur deri diku pak më shumë gola, vetëm, po themi, por jo vetëm gola. Më fal që ndërpres, vetëm një statistikë do t'jap për të ndihmuar ndoshta. Skënderbeu ka marr referencë 8 ndeshjet e fundit. Skënderbeu në 8 ndeshjet e fundit ka shënuar 3 gola dhe ka psuar 4. Si rallë herë në këto 6 vite tek skuadra e Skënderbeut. Dhe ka marr 10 pikë. Pra nga 24 të mundshme, Skënderbeu në 8 ndeshjet e fundit ka marr 10 pikë dhe me një golavarazh negativ minus 1. Nuk e di nëse ky mund të bëjmë edhe një krasim të tillë në fazën e dytë të sezonit kaluar, atëherë në fazën e parë të sezonit të shkuar që u shpall kampion, Skënderbeu kishte shënuar 28 gola në 13 ndeshje. Tani ka shënuar 3 gola në 8 ndeshje. 16, jo, më marr në kompleks. Vetëm 8 ndeshje të fundit. Jo, në 13 ndeshje ka shënuar 16 gola. 4 barazime 0-0, më fal. Pra, edhe një herë ka shënuar më pak se gjysmën e golave. Por sezonin e shkuar ti ke pasur në skuadër Olainkën, ke pasur Berishën, ke pasur Shkëmbin titullar. Pra nuk është ai ekip. Dhe është një gjigë kjo. Ka ndryshime. Ka shumë ndryshime. Kto janë ndryshime kryesore, ato janë lojtarë kryesorë që bënin diferencën te Skënderbeu. Dhe nuk mund të bëjmë krahasime të tilla e para, e dyta. Tani Skënderbeu ka humbur 3 penallti, Amdi Sali. Dhe nëse kishin 3 penallti do flisin ndryshe. Pra janë deri ditë po llogarisim një fitore me ekipin e Vllaznis, 3 pikë edhe me Kuksin, janë diku ke 4-5 pikë. Me 5 pikë në klasifikim do ishte shumë më sipër dhe sërish do flitej që Skënderbeu është mirë. Por Skënderbeu këtë e pranon edhe Agostinelli, krijon volum loje, ka ndeshje që ka shumë raste të pasërta, i kanë mohuar edhe një penallti. Por problemi është ke sulmi. Tani që Amdi Sali nuk po kalon një moment të mirë, kjo duket sepse janë 3 penallti të humbura, ndoshta problemet fizike. Lojtarët e Kraut prap nuk po bën asgjë nga ato që duhet të bëjnë dhe përsa janë afruar në skuadrë. Fukui nuk ka bërë ndonjë gjë të jashtëzakonshme pavarësisht se erdhi si një prurë cilësore. James sërish nuk është ai James që ne kemi parë të shkëlqejmë Laçin, e ka humbur të shkëlqim, një James që e shënon ndonjë gol por vuan shumë. Pra se Sergio Junior në Kraun e djathtë. Tregon që nuk janë lojtarë në formë. Agostinelli ka treguar që deri tani ka bërë një maksimum i këtij grupi. Stërvit e çon ekipin deri këtë gol, i madje në deklaratën për shtyp deklaroi që unë si trajner kam për detyrën që ekipin ta çoj deri te porta. Aty pastaj nuk do i mësoj unë si ta bëj golin. Edhe po ti marrim ndeshjet 1-1, Skënderbeu ka krijuar volum loje, ka pasur raste për shënim. Ndoshta nuk ka pasur ai shumë, por ka pasur më shumë se ekipet e tjera. Albano, normalisht kemi një ndeshje
të vështirë të premten mos gaboj luhet ndeshja te Uta Skënderbeu në orën 14. Ky Skënderbe në Durrës si parashikon, mund ta ketë lehtë të marrë pikët maksimale, kuptohet fitoren? Atëherë, duke patur parasysh që Teuta vjen nga një fitore me një moral pak më të lartë, duke patur parasysh dhe Skënderbeu që vjen nga një barazim i dytë radhazi, mos gabon. I dytë radhazi, Skënderbeu është nën presion. Skënderbeu është nën presion sepse është skuadra që ka objektiv titullin kampion. Pa dyshim, sa herë është përballur me Teutën në Durrës, nuk e ka patur të lehtë Skënderbeu, dhe sigurisht dhe kësa rale unë jam i besimit që nuk do të ketë as pak të letë me skuadrën e Teutës. Unë shkoj deri aty sa besoj që për Teutën mund të ketë dhe një rezultat pozitiv në këtë ndeshje, sepse shofim një Skënderbe që, si që tha dhe Driloni më parë, është një skuadrë që nuk po gjen, edhe nga statistikët e juaj, nuk po gjen në rrugën e rjetës, pra është një skuadrë që vuan shënimin e golit, sikurse ka dhe probleme me pësimet e golave. Sigurisht janë disa statistika ose faktor që ekipi i Teutës kanë të shtypin se do të shfrytëzoj maksimalisht. Në shkurtimisht do thoja që Teuta është macja e zezës Skënderbeut, e ka treguar edhe në sezonin e kaluar, po jo vetëm sezonin e kaluar, gjatë tyre viteve Teuta është një kundërshtar shumë i fortë për Skënderbeun, edhe për Skënderbeun kur është në super formë. Megjithatë mendoj që të dyja skuadrat do luftojnë për ta fituar këtë takim. Janë të dyja në një moment jo pozitiv, le ta themi, si Teuta ashtu edhe Skënderbeu. Teuta vjen pas një fitore dhe pavarësisht humbjet janë harruar, është ai morali që duket sigurisht rikthesh. Janë pikët që e vënë në presion, objektivat që kanë nuk janë në momentet. Mendoj që kjo fitore ka ndikuar shumë pozitivisht te ekipi. Sigurisht. Është një fitore shumë e rëndësishme. Nga ana tjetër Skënderbeu pas dy barazimesh kërkon me insistim fitoren, por duke pas parasysh që është një ndeshje shumë e vështirë për këtë historinë që ka ndërmjet dy skuadrave, Magani një mjaft mirë kundërshtarin dhe përgatisi mjaft mirë këtë ndeshje, në një ndeshje shumë e luftuar që të tre rezultatet janë prezente në këtë takim. Në 5 ndeshjet e fundit në fakt janë arritur 3 fitore nga Skënderbeu dhe 2 barazime. Kjo tregon që Teuta është një kundërshtar i fortë. Pavarësisht nuk ka arritur të fitojë. Mashkas, po ka zhvilluar loja shumë mirë. Po Albana. Mashkas të them dhe për ndeshjen e parë kur kishim në Korç, që isha pjesë e ekipit, si 1-0. Patjetër, por ishte një ndeshje e luftuar deri në minutat e fundit ku Skënderbeu vuajti shumë përballë Teutës dhe na shënoi në minutat ekstra shtesës. Ekstra shtesë, po edhe është diskutuar ndeshje për shtesë, nuk e di, e më mend. Jo, sigurisht e më mend një tjetër ndeshje, pra që Teuta apson sërish në fund tregon që është ai besimi që duhet të rritur, pra duhet të rritur sepse duhet si u ka humbë besimin. E disa ta ndeshje që kthehet. Megjithatë mendojnë diskutojmë pak edhe për ndeshjet që luhen. Po sigurisht, por do të kthehemi aty, po vetëm një mendim për kreun e renditjes. Si shikon këto katër skuadra pra vazhdimin e kampionatit nga këto katër skuadra? Si e shikon luftën e kreun? Duke pasur ndeshjet që luhen nesër, mendoj se këto katër skuadra që ndodhen në fillim, këto janë ato që do e bëjnë kampionatin. Patjetër. Janë kati i dytë po themi dhe kati i parë është 6 skuadra që ndodhen poshtë, ndoshta ajo Vllaznia është ndërmjet katit parë dhe katit dytë në një farë mënyrë. Shpreson tipi Vllaznia në katin e më sipër? Më duket e vështirë realisht. Tipi Vllaznia do jetë në një befasi e madhe se nuk do pretendojmë që të bjerë Tirana poshtë. Tirana ka objektiv, e ka pranuar edhe vetë Josa që përveç Europës jo është titulli. Duke pasur parasysh që diferenca është e nesër me Drilon sa i takon pikërisht kreu të renditjes. Nuk janë ndeshje vetëmtare, por përcaktuese po. Pasi merr një moral tjetër, ndeshja po ndalem fillimisht tek Partizani Kuksi, një ndeshje shumë e rëndësishme. Ndërmjet këtyre dy skuadrave Kuksi nuk ka arritur asnjëherë fitore në fushën e Partizanit. Ndoshta këtë vit Partizani ndeshjet i zhvillon si pritës në Elbasan Arena, ndoshta tifozët, kjo mund të jetë edhe një plus për Kuksin, sepse nuk do jenë të shumë tifozët. Megjithatë statistikat në njëherë janë kokfort dhe japin të drejtë skuadrës, por në këtë sezon Kuksi i ka shkaktuar humbjen e parë Partizanit. Vetëm një fitore ka Kuksi jashtë fushë, atë ndaj Teutës. Ndaj Teutës. I ka të gjitha barazime, të mbetën humbjes ka. Ky takim që e kanë poshtur, pra një rival direkt. Kurse Partizani deri tani nuk ka fituar asnjë ndeshje me rival direkt. Ka 3 barazime, 2 në derbi, 1 me Skënderbeun, edhe një humbje me që ka shkaktuar Kuksi. Pra kjo tregon që Kuksi është një ekip i fortë dhe këtë tregojnë statistikat, ka 7 fitore dhe 6 barazime. Është një ekip që nuk humbet.
Trajneri Gjoka shpesh ka deklaruar që e rëndësishme është që mos humbasin, vazhdojnë vijimsinë. Mendoj që kjo është një ndeshje që i ka mundësi të dyja ekipet për ta marrë fitoren, por varet si do luhet, si do e interpretojnë pra interpretojnë lojtarët. Skema është shumë e rëndësishme, por më tepër e rëndësishme është mënyra dhe forma që do vinë fushë. Të dy patjetër do vinë për ta fituar. Trajneri Gjoka deklaroi sot që kënaqet dhe me një barazim. Nga ana tjetër Partizani kërkon fitoren për të rikthyer të rezultatet pozitive pas një serie barazimesh dhe shumë e rëndësishme. Por duke pas parasysh këtë kukësin që është një kukës i pathyeshëm, mendoj që ndoshta mund dali dhe barazim. Para se shkrim tek flamurtari, Albano, në raste të tilla ndeshjesh, pra kur skuadrat janë me synime maksimale, pra dhe të përafërta sa i takon dhe cilësisë së grupit, çfarë është vendimtare? Çfarë mund vendos pra sfida të tilla? Atëherë, sfida të tilla ku ka shumë ekuilibër ndoshta midis skuadrave, sigurisht ka të bëjë shumë menaxhimi i lojës, mënyra se si e menaxhon lojës, faktori psikologjik, sepse është një futboll, është një sport situatash që mund të ndodhi që mund të luash mirë për 90 minuta, sigurisht në një goditje standarde, në një moment të çekuilibruar të mbrojtjes, nuk e interpreton drejt, nuk e interpreton siç duhet, ose që e toleron pa dhe sigurisht që mund të ndëshkohesh. Pra është janë ndeshje që të dy trajnerët si Gjoka si dhe Stroja janë ekspertë të vlerësimit të çdo situate. Patjetër, ndeshjet në këto të tilla niveli duhet sigurisht nga trajnerët studiohen deri në detaje për të mos lënë asgjë rastësisht dhe sigurisht mund strategjitë janë ato që mund përcaktojnë fatin e ndeshjes. Drejton flamurtari pre Tiranën, një flamurtar që ndoshta vjen në një moral tepër të lartë, jo vetëm për fitoren e Durrës, jo vetëm për disa rezultate pozitive, por edhe siç e thatë ju, zhbllokimit të krizës financiare të ky ekip. A mund ndikoj pozitivisht tek flamurtari? Mos harrojmë se para disa javësh mundi të Skënderbeu 2-0. Kjo është drejtë, vjen pas një momenti të mirë, zhbllokimi, marrja e parave shumë e rëndësishme, pasi ato janë profesionistë dhe bëjnë atë punë për të paguar në fund fare. Megjithatë, çfarë kemi parë, Tirana mbetet Tiranë. Jemi mësuar që dhe shohim që një futbollist kur hyn në fush harron çdo gjë tjetër dhe fokusi është vetëm tek ndeshja për ta fituar këtë takim. Edhe ato fitore që kanë arritur ose edhe me flamurta me Teutën nuk e dinin që do merrin para, por dhan maksimumin në fush për ta fituar ndeshjen. Ku është presioni dritën, mbi Tiranën apo mbi flamurtarin? Më i madh, kuptohet. Unë mendoj më tepër që presioni mund të jetë mbi Tiranën pasi e kërkon me insistim të fitore, është një mundësi e mirë në rast të marrim një barazim hipotetik në ndërmjet Partizanit dhe Kuksit, një mundësi e mirë e Tiranës për deri diku të barazuar Partizanin. Për ta kaluar Partizanin pasi është 22-24. Pra një barazim një 3 pikësh i barazon 25-25. I barazon dhe mund ta ngjisë edhe më sipër. Mendoj që është një ndeshje që Tirana do luajë për ta fituar duke pas parasysh ose një trajner që i pëlqen loja sulmuese. Megjithatë, Teuta Tirana vjen me probleme, ka mungesa në formacion, mungon Teqan në qendër të mbrojtjes. Pika, po themi thembra e Akilit, ke Tirana është Gentian Muça, ka shfaqur probleme, megjithatë është stërvitur i diferencuar. Ndoshta do rrezikojë dhe mund të jetë në fush, por është një lojtar shumë i rëndësishëm që mungon. Mund të aktivizohet Domgjoni, lojtari i ri, megjithatë duhet presim për të parë formacionin në fillim, por është një lojtar që nuk ka shumë eksperiencë. Në mesfush mungon një lojtar tepër i rëndësishëm si Karabeci, Mervill gjithashtu një lojtar mjaft i mirë që është ai që krijon, rrezikon. Janë mungesa të rëndësishme këto, por Tirana duke pas parasysh që në sulm ka lojtar të mirë, të paktën Kra, Muzaka, Taku. Mëse mendoj që është një ndeshje e ekuilibruar. Flamurtari nga ana tjetër, flamurtari ka mungesa, mungon Telushi, mungon edhe dy mesfushorë të tjerë, kështu që është një ndeshje që duke pas parasysh si janë zhvilluar këto takime njëri me tjetrin, flamurtari ka shkaktuar humbje, ka eliminuar vjet nga Kuba e Shqipërisë, por nuk është një kundërshtar i lehtë, një kundërshtar për të kaluar, por duke u bazuar tek ajo që deklaroi Josa sot media që ne do shkojmë vetëm për ta fituar këtë ndeshje, pasi ndeshjet në transfer janë tepër të rëndësishme për të fituar. Do favorizoj pak më shumë Tiranën, ndonse flamurtari është vendas.
Albano, sa i përket ndeshjes mendimin e Tridonit se i takon flamurtarit Tirana. Në përgjithësi, në kompleks po, për mendimin tim flamurtarit Tirana është një ndeshje ku të dyja si Tirana dhe flamurtarit vinë me një moral të mirë për atë lartë, por që në të njëjtën kohë skuadrat në veten e tyre kanë ndjenjë dhe presion. Sigurisht të dyja për skuadrat për mendimin tim janë në presion. Flamurtari për pozitën që ndodhet në këtë moment, sepse din shumë mirë që ka dy skuadra me pikë të afërta, plus 1 në vendin e 8 dhe 7, ndërsa Tirana që është në vendin e 4 të kërkon të ruajë dhe të përforcojë pozitën, duke patur parasysh që ka një vllazni me që qëndron prapa dhe ndoshta pret të hapin falës Tiranës. Sigurisht, duke patur parasysh që është ndeshje për mendimin tim, të dyja skuadrat ndjejnë presionin e klasifikimit e pikëve, do të jetë një ndeshje e luftuar, por që sigurisht unë jap lehtësisht avantazh Tiranës në këtë përballje. Janë ndeshje, të dyja këto ndeshje janë ndeshje realisht, si Partizani Kukës ashtu dhe Flamurtari Tirana janë dy ndeshje realisht kryendeshjet e kësaj jave. Por Albano, pavarësisht se nuk keni qenë në nivele, domethënë trajnimi të këtyre skuadrave, por gjithsesi parimi, le ta themi, mund të jetë i njëjtë. Si përgatiten psikologjikisht skuadrat për të përballuar presionin e ndeshjes së radhës? Pra, si përgatiten ana psikologjike skuadra? Atëra është shumë e rëndësishme momentin se si skuadra vjen nga ndeshja pararse. Nga aty sigurisht momentin që vjen që skuadra vjen nga një fitore dashje pa dashje e ka brenda një moral, një lloj karikimi. Padyshim sigurisht një pjesë tjetër e moralit që ose e përgatitjes psikologjike që mund krijohet është vetë përballja me kundërshtarin, duke parë kundërshtarin që përballesh. Cilësitë e kundërshtarit, cilësitë e skuadrës që jep pjesë. Un kam përshtypjen sepse duke qenë një kampionat një format me 10 skuadra, nuk ka ajo që është më rëndësishme është që nuk ka ekipe të thjeshta për të kaluar. Të gjithë ekipet janë të vështira, çdo ndeshje pra është e vështirë, janë 9 ndeshje për çdo skuadër dhe të 9 ndeshjet janë të vështira. Si skuadrat që qëndrojnë në fund klasifikimit, si ato që qëndrojnë në pozita më të larta, kanë padyshim objektiva dhe qëllimet e tyre për të arritur. Kështu që strategjit janë ato që përcaktojnë më shumë në ndeshje të tilla. Për ta mbyllur pjesën e futbollit të Superligës, do të thoja Drilon është për të kthyer dhe për ta mbyllur me Teutën, le ta themi këtë pjesë të bisedës. Teuta të premten, siç e thash, luan me Skënderbeun. Vjen nga një fitore e rëndësishme, pra u diskutua pak më parë, Skënderbeu ka ato problemet e veta, a mendon Drilon se Teuta pavarësisht rezultatit që do të marrin në këtë takim, tashmë është rikthyer tek një ecuri diçka më pozitive, pra pavarësisht rezultatit që do të arrijë ndaj Skënderbeut, apo do të ndikojë rezultati në ecurinë e mëtejshme? Sigurisht një humbje e një fitore ka ndikim në skuadër, megjithatë unë shoh një Teutë që ka dëshirë, ekipi po vjen dita ditës po rritet më tepër. Sigurisht do ketë përforcime në merkatin e janarit dhe kjo do ndikojë pozitivisht në skuadër për të arritur edhe më shumë. Nuk mendoj që kjo humbje ose fitore rezultati me Skënderbeu nuk do jetë vendimtar për fallet e Teutës në këtë sezon, pasi kampionati është akoma i gjatë, akoma nuk është mbyllur faza e dytë. Pra kampionati është shumë i gjatë, Teutës fillon edhe në një farë mënyrë pas Skënderbeut kalendari është më i lehtë. Pasi në momentin që largohesh nga Kukësi, ndesh me Kukësi, me Partizanin, me Tiranën, me Skënderbeut, në farë mënyrë edhe kalendarit buzëqesh dhe nuk do pretendosh të marrësh pikë, sigurisht që do pretendosh, por të fitosh me ekipe të tjera që pretendojnë titullin, duke parasysh kontingjentin që ke si skuadër. Mendoj që është një ndeshje e rëndësishme dhe një rezultat pozitiv për ballet Skënderbeut t'i jep motiv moral për të ecur edhe më lart. Por duke pas parasysh këtë moment negativ, po themi, në thojza që po kalon Skënderbeu, ekipi është edhe më i motivuar duke pas parasysh fitoren që ka arritur kundër Korabit, një ekip direkt, sepse kundërshtari i Teutës është Korabi, luftëtari
flamurtari deri diku. Pra këto janë ekipet që Laçi, që Teuta duhet marrë pikët e plota. E shikoni Mercaton e dimrit si shpresën e vetme të Teutës për të arritur objektivin, pra të paktën mesin e tabelës? Nuk mendoj që është shpresa e vetme, duke pas parasysh që nuk është se s'ka kontingjent. Megjithatë është e rëndësishme për të bërë disa goditje cilësore. Në një nga një lojtar për çdo repart mendoj që është e nevojshme për të. Është e vështirë pak në Mercaton e dimrit. Gjithmonë ka qenë vështirë. Gjithë janë në kontratë dhe vështirë se të lërë ekipin e vet për të ardhur te Teuta. Mund të gjesh vetëm një lojtar të pakënaqur. Po kjo është pak e vështirë. Megjithatë pak në histori ka treguar që shumë e vështirë gjesh lojtar cilësor, lojtar pa kontratë, pjesa më e madhe janë lojtar që nuk kanë minuta në këmbë kur vinë, kanë një sezon ose gjysë sezoni pa luajtur. Dhe kjo është dhe në një farë mënyrë vetvrasje, pasi shpenzon, do japësh rrogën dhe në fund fare momenti që ti ke nevojë për këtë lojtar, ky nuk është aty. Ky vjen kur mbaron kampionati, pastaj ti nuk tyn më në punë. Prandaj them dhe është këtë gabim e kanë bërë, jo ndodh shpesh dhe e kanë bërë edhe ekipe Partizani në disa raste me lojtar edhe braziliani që u afrua vjet, Kuksi, Skënderbeu, pra janë gjithë të ekipe që pretendojnë marrë lojtarë cilësorë ose shikojnë me DVD, por tashmë mendoj që ka ikë koha këtyre lojtarëve që ka minuta, ato që kanë zhvilluar ndeshje. Po kjo shpërndarja e ndeshjeve drejton si duket në 2-3 ditë, a ndikon dhe kjo negativisht do të thojë në cilësinë e futbollit? Nuk mendoj se ndikon negativisht. Kjo që u zhvillua vetë martën ishte për arsye se u shty derbi me dy ditë për shkak të atij defektit që ndodhi në energjinë elektrike, po. Selman Stërmasi për shkak të energjisë elektrike. Megjithatë në Premier League, Serie A, ligat forta shikojmë që luajnë ndeshje. Dakor, po jemi larg nivelit atyre, domethënë. Sigurisht jemi larg, por ne ke ato shikojmë dhe duhet marrim gjërat pozitive që të kemi mundsi. Megjithatë nuk mendoj që do ndikoj negativisht. Po Albano, ndërsa për të shtuar diçka në lidhje me ndeshjet e ngjeshura gjatë javës, un kam përshtypjen se për skuadra të ndryshme ka ndikon ndryshe, sepse ka skuadra që vijnë në momente pozitive dhe vazhdojnë ecurin pozitive nga ndeshja në ndeshje, ndërsa ka skuadra që vijnë në momente negative dhe i duhet më shumë kohë për të riaftësuar ose për të menduar për ndeshjen e ardhshme. Kështu që sa është sa pozitive ai dhe negative, varet nga skuadra, nga ecuria e skuadrës, mendimi. Edhe nga kontingjenti i lojtarëve shumë e rëndësishme. Pra, a janë në gjendje pra ta përballojmë ne çdo 3 ditë luajmë futboll? Është pak si e vështirë. Po, nuk është se ndodh shpesh që të luajmë çdo 3 ditë futboll. Janë raste që ka pasur edhe Kupë Shqipërie, por deri diku ekipet shkojnë me formacionin e dytë, lojtarë të rinj, japin më tepër mundësi tërime, pasi kjo ngjeshje e kalendarit është pak. Kjo nuk është hera e parë që ndodh këtë sezon, kjo është vetëm ky problem. Kjo është që ndodh gjithmonë. Kjo tregon që duhet të rritet cilësia, duhet të rritet niveli, ekipe stërvitet nga dy herë në ditë, pa tregon që janë profesionist. Edhe sigurisht nuk është ndonjë gjë negative nëse ka dy herë ndeshje në javë, madje premtohet ose presim të kemi më shumë spektakël. Pavarësisht se spektakli domun nuk është se ka qenë aq i madh, duke pas parasysh numrin e pak të goleve që është shënuar. Atëherë e mbyllim këtu sa i takon Superligës. Kemi folur edhe për ndeshjet që do të luajnë nesër, një ndeshje të dyja shumë të rëndësishme që mund të vendosin edhe përmbysjen e renditje, kryesisht për kreun e saj. Albano, e thash në fillim të emisionit, ju jeni dhe trajner i ekipit Teutës në futboll për femra. Realisht keni fituar ndeshjen e fundit ndaj Skënderbeut, por pavarësisht kësaj, si shikoni ecurinë e Teutës në futboll për femra në këtë kampionat? Atëherë, për të bërë një hyrje të shkurtër për sa i përket futbollit të femrave, ne e filluam vjet sezonin e kaluar, pra debutuam në kampionat me skuadrën e femrave. Ishte një vit debutimi ku më shumë se sa rëndësia pikëve apo lojës apo ishte më shumë pjesëmarrja për t'i edukuar edhe vajzat për ta kuptuar se çfarë është kampionati, se si funksionon. Dhe padyshim ky ishte viti i parë. Sigurisht ishin më të reja gjatë kohës. Normalisht ishte sezoni i dytë që Teuta merr pjesë me futbollin, me skuadrën e femrave në futboll. Është një vit, do ta konsideroj për sa i përket pikëve ndoshta ose rezultateve, që është diçka më mirë se viti i shkuar, por sigurisht prap ekziston ajo që nuk mund të bëjmë dot krahasime nga viti në vit, sepse ka shumë ndryshime. Është një tip grup Albano krahasuar me sezonin e kaluar? Po, është i njëjti grup, ka disa afrime të reja, 3-4 afrime.
që janë lojtarë cilësore, sigurisht kanë ndikuar në ngritjen e nivelit të skuadrës, por ajo që do të shtoj, do të them që është një skuadër ende e re, është një skuadër që në shumë kohë të konsolidohet, pa tjetër duke patur parasysh dhe futboli, vetë futboli e femëve është i ri në Shqipëri. Me gjithë atë, është një punë që po kryet për perspektivë. Po, një mendim të përgjithshëm, pra nivelin e kampionatit të femrave në tërësi, në shtivel mund të përcaktojmë? Sigurisht, pavarësisht se ka, se futboli, kampionati futboli femrë, pavarësisht se të uta merë pjesë në dy edicione, ka vite që zhvillohet. Është një kampionat ku diferencën e bëjnë individualitetet. Shumë është pakët loja grupit, në momente të caktuar sigurisht ka dhe loj grupi patjetër, por që ajo që bën diferencën është individi pra. E individi do shtoja diçka është edhe financat, sa rëndësi japin futbollit të femrave. Për shembull marrim rastin e Vllaznisë, ka kaq vite që del kampionin, por ka financat shëndosha, një ekip që është ndërtuar për të marrë pjesë në Champions League, është i disa ditë që merr pjesë në Champions League, ka zhvilluar performanca të mira, por sërish nuk ka arritur ku ata pretendojnë. Ndërsa në kampionat në një farë mënyrë është ekipi që bën diferencën, ekipi kampion për kaq vitesh, është një ekip i konsoliduar me po është vërtet dominon Vllaznia futbollin e femrave, dominon. Me lojtarë shumë cilësore. Rasti i Teutës është viti i dytë, duhet t'i japim kohë, është një ekip i ri, duhet pas parasysh që nuk ka dhe shumë lojtarë. Unë jam kurioz ta di për shkakun ka dëshirë femrat për shkakun që të vinë të luajnë ose si i rekrutonin në farë mënyrë për të bërë pjesë të skuadrës. Atëherë, dëshira në të paktën natyrë që janë pjesë është e madhe dhe sakrifikojnë shumë për të marrë pjesë në stërvitje dhe për të marrë pjesë në ndeshje, për të qenë pjesë e këtij kampionati. Por që ardhja e lojtarëve të reja, atyre që duan të futen për herë të parë në skuadrën e femrave, është relativisht e vogël. Sigurisht nuk është për momentin ne nuk bëjmë ndonjë rekrutim për teste apo diçka të tillë. Thjesht ato afrohen afër ekipit, stërviten dhe momentin që shikohen rezultate, patjetër që janë pjesë e ekipit edhe në ndeshje zyrtare. Sepse është një sport më i ndërlikuar, sidomos për femra, nuk është si voleybolli ose edhe basketbolli që është shumë dëshira. Domethënë femrat i kemi parë që luajnë këto sporte, futbolli është një sport i ri për femrat në Shqipëri, prandaj normalisht. Albano, është e vështirë besoj të punosh me femrat, sidomos në këtë stad fillestar ku jemi. Sigurisht është e vështirë sepse duke patur parasysh që ky sport lindi fillimisht si sport meshkujsh, por që është për të habitur sepse ka dhe ka femra që janë shumë mirë në aspektin teknik apo edhe fizik. Diferenca në kampionatin e femrave qëndron si në aspektin individual që thash dhe atë fizik. Sado është e vështirë të punosh me femrat, por nga ana tjetër është dhe ana pozitive që ke vëmendjen e tyre maksimale. Cila është mbështetja që ky ekip po merr nga Akademia e Futbollit të UTA? Pasi është një pjesë e rëndësishme e punës së kësaj akademie, do thoja. Atëherë, akademia, siç e kam thënë më parë, po krijon kushtet e favorshme, si në bazë materiale ashtu edhe në për sa i përket fushave stërvitore, ne stërvitim në një fushë të madhe, jo më në një kalçeto. Padyshim impenjimi i akademisë së futbollit është maksimal ndaj femrave. Por sigurisht jemi ne tani që duhet bëjmë pjesën tonë për dhënë dhe rezultatet në lidhje me futbollin e femrave. Ajo që duhet të shtojë është nëse të kërkojmë që të kemi vazhdimsi apo garanci për skuadrën e parë që duam të krijojmë një skuadër të konsoliduar, dhe është shumë shumë e rëndësishme krijimi i ekipeve zinxhir të vajzave. Diçka që është po prapë shumë e vështirë për të krijuar. E vështirë ndoshta për shkak të mentalitetit apo ndoshta shumë nuk kanë dieni për ekzistencën e këtij ekipi ndurrës. Ndoshta elementet mund të jenë shumë, një nga elementet është edhe mentaliteti, sigurisht është ndoshta e vështirë për disa të imagjinojnë femrat duke luajtur futboll. Por unë shikoj gjatë ndeshjeve që zhvillohen në Durrës, ndeshjeve të kampionatit që zhvillohen në Durrës, në rrethinat e fushës ku ne luajmë, ka jashtë zakonisht
pjesëmarrës që shikojnë. Shikues që janë të interesuar. Ka edhe nga ata që gjatë kohës që ne stërvitemi janë kalimtarë të rastit, por që ndalojnë dhe shikojnë. Do të rish vëmendjen. Patjetër, patjetër. Po në përrethe, ju luani në fusha të ndryshme. Cili është interesimi dhe a luhet qet Albana? Në përgjithësi luhet qet, pothuajse në të gjitha skuadrat luhet në të gjitha. Ke pasur një shqetësim apo diçka që mund të ketë ndikuar? Nuk është fjala këtu thjesht për rezultatë. Pra, ajo që do të shtoja unë ndoshta për të luajtur futboll. Ajo që do të shtoja unë ndoshta për sa i përket ndoshta arbitrimit, sigurisht që ata janë të rinj në këtë profesion arbitrimit, ndoshta mund të jetë pak një niveli më të lartë. Do unë besoj se këtu gjykojnë edhe shumë femra. Pra në futbollin e femrave, pjesëmarrja e femrave duhet të jetë më e madhe apo jo? Po, është e vërtetë. Dhe në shumicën e rasteve të shumica arbitrave femra unë i përgëzoj për iniciativën e marrë dhe për profesionalitetin që ata tregojnë në fush. Por sigurisht vend për gabime ka, po dhe vend për korrigjime ka gjithmonë. Tham që Shkodra, pra Vllaznia e Shkodrës ka një ekip simpatik, një ekip paktën që po dominon futbollin e femrave. Po interesimi, pra si është nga ana e shikuesve në përrethe? Atëherë, ekipi edhe aty ka të bëjë mentaliteti albano? Sigurisht, por apo thjesht ndjekin vetëm familjarët e vajzave dhe aty mbyllët jo, kam përshtypjen për sa kohë kam pa një numër relativisht të madh në Shkodër, në Tiranë ku kemi shkuar të luajmë. Nuk besoj se janë vetëm familjar, ka absolutisht edhe nga ata që ndjekin futbollin e femrave dhe kjo është diçka pozitive. Por unë do të them që futbolli i femrave në përgjithësi, pavarësisht se skuadra e Vllaznisë ka një ekip tashmë të konsoliduar, sikurse merr pjesë edhe në eliminatorat e Champions League për femra, futbolli i femrave në përgjithësi, në tërësi, është një sport i ri që kërkon ende shumë kohë, shumë investim, qoftë financiar ashtu edhe njerëzor. Pra. Po perspektivën e këtij sporti këtu në Shqipëri si e shikon, aq më tepër në dorës veçantë? Unë mendoj se nëse hidhen bazat për të krijuar ekipet zinxhir të moshave. Po që është vështirë, siç e thatë ju me. Sigurisht që është e vështirë, por gjithmonë duhet tentuar. Kam përshtypjen sepse flasim për të udhën, kam përshtypjen që do të krijohen brezat për të krijuar një ekip të konsoliduar të parë, për të konkurruar më densisht në kampionatin kombëtar. Dhe për të mbyllur, a ka programe të veçanta për ekipin e femrave apo aplikohet i njëti program si me ekipin e meshkujve? Sigurisht, atëherë futbolli është një, por për sa i përket programeve, sigurisht ka nivelin. Ka disa, sigurisht, ka disa veçanti sepse me vajzat duhet të ti kushtosh shumë kohë anës teknike dhe asaj fizike, sikurse duhet punuar shumë me gjërat më të thjeshta për të vazhduar tek gjërat më të vështira, por sigurisht kjo është pjesa më e madhe që për ne trajnerët në han më shumë kohë. Sa vajza ka aktualisht skuadra e Teutës? Atëherë skuadra e Teutës aktualisht ka 18 vajza. Dhe mos gaboj, ju nuk jeni vetëm, jeni edhe me një asistente. Patjetër, unë ndihmohem nga Zamira, nga Zamira Greca. Është përgatitja atletike e skuadrës. Sigurisht që roli i saj është shumë i rëndësishëm për sa i përket anës fizike të skuadrës. Një rol normalisht që i duhet një skuadre futbolli. Dëshiron të shtonit diçka për të mbyllur? Do thoya që është një sport i ri që kërkon përkushtim, kërkon shumë punë, duhen më shumë po themi të reja, ta ndjekin, të japin rëndësi, pasi është edhe masivitet, masivitet dhe impenjim. Pasi kërkon çdo sport kërkon impenjim. Patjetër, patjetër. Duke qenë se është edhe një fushë re, nuk mund të pretendojmë që do ketë ndonjë shkëlqim ose do presim të bëhen nyje. Pasi, jo, besoj se ajo e tha dhe Albano, kjo vjen në bazat shëndosha. Kjo vjen në bazat, çdo gjë vjen gradualisht. Ne po të shikojmë edhe ekipin kombëtar të femrave, pëson humbje të thella. Pra çdo gjë vjen gradualisht, duke rritur, duke krijuar akademin, ekipet e moshave për të rritur. Deri tani ekipi i parë ka 18 lojtare. Pra kjo është një tregus që është një ekip, domethënë ke edhe mundsinë deri diku të bësh dublime
për disa lojtarë. Pra tregon që akoma ekipi i parë nuk është i plotësuar. Tregon që ka nevojë edhe duhet të jepet më tepër rëndësi dhe të promovohet më shumë ky sport. Patjetër, meqense preku Driloni, çfarë bëhet për promovimin e këtij sporti? Ja për shembull le ta themi, jemi këtu sot në këtë emision, diçka po kontribuojmë në një promovim, por në përgjithësi, si e promovon Teuta futbollin e femrave ndurës? Është e vërtet, unë përfitoj nga rasti për prezencën time këtu për të bërë thirrje vajzave që i pëlqen të luajnë futboll, ndjehen mirë kur luajnë futboll, të vinë pranë akademisë së futbollit Teuta. Sigurisht do të jenë të mirë pranuara për të nisur stërvitjet, pastaj sigurisht duke shikuar. Por për sa i përket promovimit deri tani më ka qenë një promovim ndoshta jo nëpërmjet televizorit apo mediave. Sigurisht një nga promovimet besoj unë është dhe pjesëmarrja e Teutës në kampionatin kombëtar, ekzistenca e një ekipi femrave të Teutës, sigurisht dhe me anë të vajzave që janë aktualisht pjesë e Teutës, është bërë punë për sa i përket afrimit të vajzave të reja. Ndiqen nga specialistët e akademisë ndeshjet e femrave Albano? Absolutisht po, është drejtori i akademisë, drejtori teknik i akademisë profesor Hito Hitaj, që ndjek çdo ndeshje të ekipit të femrave, sigurisht duke të na ndihmuar ndoshta me ndonjë sugjerim. Atëherë unë ju falenderoj për bisedën e zhvilluar në studio. Të nderuar miq, kemi diskutuar në këtë mbrëmje për futbollin, për Superligën në veçanti dhe e kemi mbyllur me futbollin e femrave në Durrës. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Falenderoj dhe të ftuarit e mbrëmjes sot me Albano Doracin, faleminderit Albano për praninë në studio, dhe Drilon Xhepollarin, faleminderit Drilon për praninë në studio. Edhe një herë ju falenderoj të nderuar miq që na keni ndjekur. Bashkë do të takohemi në të tjera emisione. Deri atëherë, mirupafshim.